Viktor, prejtë në shtetësisë Kosovës për me marë Shqipërisë? Jo. Momentalisht për foli? Edhe mështë të kësha posë të Amerikës, nështë të kësha hektë Kosovës me marë Shqipërisë, për shkak që me lëviz edhe në go, ama jo. Në jëmë Kosovarje, ma, përcona dhe... Bravo! Ja, besej që i kanë mi hekë dhe shlirohet kjo popull e fillon me dalë edhe pse menojnë që kanë me shku ka dojnë e me najtë sa dojnë. E që ka i pretë?